nëpërmjet ditë 24 maj të agojnë mbreshnin e armëve të një sulmi imaginar për shirimin e qytetit. Qindër të ri marrin pjesë në këtë sulm në përkujtim të luftës që bën partizanët Trima para 15 vjetësh për shirimin e qytetit. Populli i rrethit përmetit feston sot 24 maj, 15 vjetorin e Kongresit Antifashist Nacional Shirimtar. Në mitingu që mbajt këtu, kryetari presidiumit Kuvendit Popullor, Shoku Axhilleshi, përshëndetit pranishmit në emër të Komitetit Qendror të Partisë, Kuvendit Popullor, Qeverisë dhe Këshillit të Përgjithshëm të Frontit Demokratik të Shqipërisë. Në këtë ditë historike, mendimi dhe respekti të gjithëve drejtohet tek dëshmorët e luftës së Nacional Shirimtar. Ata dhanë jetën për ditët e bardha që gëzojmë ne sot.